Rikthehem prap tek Komisioni i Meta. Doli Meta më i fortë politikisht nga... Jo, absolutisht. Meta, unë them gjithmonë që në jetë ka vdekje fizike, vdekje morale, por mua Meta ka vdekur moralisht që me 20 janarin. A e mund të vazhdoj të bëj aleanca, të shtoj pasuri, po këta arrojnë që nga njërë është pushtet... Mori deputet më shumë? Është pushtet më shumë se sa mos kesh pushtet. Ta jo është pushtet. Jetë duke folur për një bot ideale, ja? Jo, s'është ideale, por figura si Meta, ta lësh akoma president, a i kështë dalë edhe dje dhe pardije me dekorata, me futbolet e me gjërat. Pra nda pëthem që ti i bën derin vetës, Rama i bën derin vetës, por jo kombit, është tur për ne. Më thuaj, po ta krahasosh me Matarellën, po ta shikosh krahasosh me presidentin grek, por edhe me presidentet tjerë, pavarësisht që ne jemi një shtet parlamentar, nuk jemi presidencial, Meta është turpi jonë, është turp, unë edhe në rase gjoja gjukata kushtetuse rëzoj komisionin Balla, minimalisht është mirë të rrisë një mjek psikiatër, dhe këtë e them seriozisht, që ta vizitonin dhe të pak të aktivizonin, ta mënjanonin, edhe nga jeta politike, sepse duket që nuk ka stabilitet psiqik dhe nuk është për atë rol. Dhe një kushtetuta që për arsye shëndetësore, një president, në fakt, dalim të ajo që thonë Shkodranë, tu rritë të u qërot ditë. Po. Por, sepse ka qënë shumë, le them, me një qasje shtetari në rinin e vetë, sësa të ashti që normalisht duhet të ishte pjekur, po së shpjekur është djekur. Gjithësësi, jemi duke folur për 21 janarin, por Meta ka dalë më i fort nga 21 janari, sepse mori më shumë deputet, dhe kam frikë se shqiptarë nuk është se kanë fort klishe morale të ngurta përsa ju përket politikanëve, dhe Meta diktën, në qëse merë votat, merë deputet, mbetet faktor dhe diqët, dhe ata që kanë në krahu, se për balë, nuk janë shumë qibar në alianca. Po djetë, unë prandaj, më themë gjithmonë edhe për rasin kur Meta nuk u shkarkua, thash, ne, përsa ko Edi Rama e fali 21 janarin dhe bërë aleat, shkelin bigjakun e 4 të vrarve, kjo të shazgjë, mos shkarkimi, është minimale. Djetë, po nuk e shofë Metën figur të fuqizuar. Në banë ndoshta Rama si një salvagjent e shpëtimin në zgjedhjet e arshme të bëj një aleancë me Metën? Nuk ka përshtypjen që Rama po jep kohë veprime që të bëjë ndaj Berishës. Sepse Rama, këta të dy bashkë nuk i do, veç e veç i thyen. Nuk ka përshtypjen që Rama i dha dhe 5 muaj jetë politike Metës, që në këtë 5 muaj ndoshta do meren me Berishën, që kur t'i vi koha Metës, sepse Rama përrit vërtetës shtreguar letare fort politik në çaktivizimin e disa figurave që dukeshin të pa çaktivizushme. Mos harrojmë që ishte Rama ai që arriti të mënjanoj Fatos Nanon. Mos harrojmë që ishte... Njeri cili nuk ishte vullnetin të rinë të në politikë. Edhe vetë ai, ishte dembel edhe unë e di që ju mendonin ndryshe nga unë, por nuk e vlerësoj, sepse mendoj që futi një frym që nuk duhet ishte futur në politikën shqiptare, dhe të abuzimit me pronat publike e tjere tjere. Jo, mbedhët për të parë, ndoshta toleranca e ti bëri që abuzusit të spekulonin me këtë. Gjithësësi, ka bërë që dhe shtrimë, po është historie kaluar, nanoja. Edhe Berishën arriti ta që aktivizonte, duke bërë të unë të zjetë 2013, dhe pas e arjurim Basha në loj, e pamë që fari bëri Bashës, si arriti ta vërtisti, si e futi dhe më qeverisje. Basha e bëri vetës. Rama gjenë pikat e dopta. Kuptohet që Basha, unë kam arritur të kuptohet këtë, Basha ka e zero në hatje politike. Unë instikt politik nuk egziston. Mi afton të shikosh të deklaratën e pardjeshme, që thoshte me palonat shkurtra të rishja lidarë. Jo, se vërtet është një fake news. Në fakt, kishin përdoru faqen tonë, kishin bërë qimene. Se dhja. Po, portalin tonë, kishin marë si kure kishin botuar britarë. A ju keni atë artikullin me satirë dhe humor? Po, jo, as atë se kishin bërë, ishte bërë thjesht nga i artikulli duke njësur që neve kemi këta artikullin e këndën e satirës. Kishin marë kokën e portalit tonë dhe kishin bërë si ku ne e kishin botuar si lajmë. Gjithësësi, kjo të regon që në gjithë. Po, po. Jo në gjithë, po besohet. Po, pra, besohet sepse aji tilë është. Më kuptonë, është një njeri butë, pa formë, pa instikt,
Në mbi të gjitha defektet e tij i madh është mungesa e instiktit politik, nuhatjes politike. Ai është e lindur, o e ke ose ke. Atë o e ke ose ke. Sta. Berisha e ka me tepri. E ka gjithashtu Rama, pavarësisht se ka më të sofistikuar. Me dashmendur. E ka, po, mirë. Meta, meta si është Diegul Qarku, por gjithsesi e ka pasur edhe Meta, mos harojmë që është i vetmi që arriti të krijonte një parti që mbietoi për 3 legjislatura. Bizneset mbietojnë. Nuk jam dakord se gjithë partitë e vogla biznese janë, po asnjëri s'arriti të bëjë faktor nga këto. Un do të thotë diçka që Rama edhe me bërjen e Metës president, pavarësisht se dëmtoi shpirtërisht dhe moralisht gjithë qytetarët e denjtë të këtij vendi, bëri një lëvizje të zgjuar, e shkputi atë nga LSI-a. Do si puna e Anteut, e shkputi nga toka. E shputi nga burimi i tij fuqisë dhe i përplasjes. Ja le madh Anteu për Metën gjithë. Po jo, Anteu e kisha si nga ana figurative. E shputi nga toka pikërisht. Hoqi të gëzimin, po, sa do jetë më sakt. Ja hoqi ta vëmë hoqi të gëzimin dhe e vuri në pozicion ku ai s'ka ku të lëviz, sado që lëshon deklarata, nuk ka fuqin e... Ndoshta humbi edhe prekjen më njëherë dhe u thyen në veten e vet. Si përfundoi se janë në zgjedhjet e fundit. Pikërisht se nuk kishte më administratorin e tij në krye, nuk kishte drejtorin ekzekutiv, por kishte zëvendësuesin. Okej, gjithsesi duhet thënë që është një person për të cilin nuk mund të vihet bast me siguri që humbet. Pra do të thosha që ka një lloj koeficienti. Po Berishën si e shikon Brit në këtë lëvizje të tij të fundit. Mbështym Urrizi që e kisha dje thoshte nuk më vjen gjuna fare, ja ka çu Zoti që në 80 vjeç të kapi lopatën të pastorit plehun që ka hedhur brenda. Un në fakt që kam qenë re fare në vitet 90, më çuditste jo vetëm karakteri i tij agresiv dhe ulurimat e tij, më çuditën dhe njerëzit që e kishin idhull për të vërtetës. Ose me formimin tim ose standardi që kisha unë ndaj idhullit, nuk kishte të bënte fare. Por them, ndryshe nga Murizi, unë them që Berisha nuk është fare e vetëdijshëm, ose nuk ka atë subkonsciencë qoftë të thellë të brendshme. Çfarë dëmë që ka bërë Shqipërisë në 30 vjet? Nuk ka fare. As i intereson fare. Po fare, jam e bindur për këtë. Ai tani... Ai ka projektin e vetë. Ai, unë them ai si një malësor, është prekur në sedrën e ti, dhe kërkon që të paktën të faktorizohet, nuk e bën për biznes dhe familjes, sepse ka shumë që thonë e bën për shpëtuar biznes dhe familjes e tjere tjere. Ska ka prekur njëri biznes, atë? Po, po, fare. Biles të dëndri vazhdo në tërton, me lejet e bashkis Tiran. O jo, edhe i biri tja vazhdo në, po, po, ja, merë... Po, po, nuk ka, por unë them që aji e bën më shumë për të vdekur me dignitet, me kuptimin e moral të fjalës, se fizik, sepse nuk... Do më thënë, aji ndoshta me ndonjë që unë statusin në krata nuk e heq, por ama do iki me i votuar nga shqiptarët. Më farë si po përdojnë një shprej me konotacion që komunistët nuk dorëzohen me këtë kuptime, ka me këtë mëndësi që aji është brumosër dhe është formuar, pavarësisht se u përpoqë ta kthente në aset për demokracin, por këtë të malësorit që përplaset, faktorizohet, që ndron, e kthen Shqipërinë që flig, flet për sovranitet, bashkë me Metën e tjere tjere, besoj se ka pikërisht për të shpërtuar fytyrën, po kurse si, se pranon se ka bërë një çerek faj në 30 vjetë në këtë Shqipëri. Shiko, një farë mënyre jam dakord me ju, në qovë se do kishte një loj ndërgjegje e advetare, do thoshe që shiko, Amerika ndoshta më heqë edhe për punë të veta, po unë ndo një dëmë dhe ja kam bërë Shqipërisë. Në që se do thoshe këtë besoj që Shqiptare do t'ja vlerësonin dhe të mirat pastaja që i ka bërë Shqipërisë. Po kjo nuk e ka fare, dhe më thonë nuk e disa që i shqua në psikiatri këta tipa që nuk kanë ndjenja, nuk kanë, nuk përjetojnë ndjenja. Dhe ky mua më duhet shumë ekocentrik në qënjën e vetë politike. Dhe kjo ndoshta e bën që, dhe unë por i përsërisat e që thash, është qartë që statusin non grata nuk e hese per andorista është ti po i del punë me Ukrajinën, me detin e Kinës, me nuk do rito meret me një... Jo, vetëm ka i po i përsh punë në këto probleme, në këto situata,
në qoftë se do kishte pak vedi e Berisha dhe gjithë njerëzit si Berisha, në këto situata nuk do krijonin probleme Ballkanit dhe Amerikës këtu në Shqipëri. Po të kishin pak vetëm në rast se janë më katar dhe janë të kapur nga interesa që ne nuk i dim, mund të vazhdojnë të merren me Amerikën dhe të përpiqen t'i ulin reputacionin në Ballkan, sepse të rrim shtrëmër flasin drejt. Është shtuar numri i ligjëruesve anti-amerikanë në Shqipëri, kanë marrë kurajo, nuk kanë qenë kaq shumë në fillimet e shpalljes në ngrata të Berishës. Lënia e Berishës të bredhe për Shqipëri dhe foltoret e tij dhe mos dëshkimi i tij nga SPAK-u ka bërë që ky ta shtojë farën e tij dhe agresivitetin ndaj Amerikës. Këtë duhet ta pranojmë. Unë lexoj edhe në statuse në Facebook që janë si barometër, që janë shtuar anti-amerikanët me emër me mbiemër, çka mua më trishton, edhe që flasim pa baza, por me histerizëm, me kurajo, fshihen brava suverenitetit.